Marash, ka dhe kontekst kjo histori. Pra dakord, ne mund t'i kthehemi, patjetër deklarata politike e zotit Rama e bën të qartë edhe sjelljen politike të organeve ligjzbatuese. Por ka dhe kontekst që do të thotë. Zoti Berisha, ne dim se si ndodhi që i dha mas sigurie ende pa vendosur parlamenti dhe më pas mbahej i arrestuar edhe pa akuzë. Dim se çfarë ndodhi me Belerin. Pra pak për 2 ditë përpara zgjedhjeve, ai largohet, nuk i lejohet as të betohet megjithëse fitoi zgjedhjet dhe do bëjë një proces gjyqësor me dëshmitar të sejuar. Seljani vetëm pak ditë më parë u arrestua për një po themin e denoncim, i cili nuk u vërtetua asnjëherë që ishte i ndërtuar mbi bazën e shpifjes. Pra duket sikur ka një vi logjike për të qenë një luftë politike ndaj njerëzve të opozitës. Ti si këshilltar ligjor, ju këshilltar ligjor ishni pak më ftohtë gjërat sesa thjesht politikisht. Si e gjykon? Spari unë gjykoj në fakt që arrestimi Ilir Metës sot bëhet qarta si po themi me qëllim për të fshehur atë lajm po themi që doli sot në orët e para të mëngjesit dhe që ka të bëjë pikrisht po themi me këtë shkres e cila në çdo vend do të thonë dhe shoqëri demokratike në fakt do qonte Edi Rama në burg. Çfarë është? Pra ditën e sotme ka dalë një përgjim që rezulton nga Sky ECC sipas të cilit grupet kriminale caktojnë jo vetëm për bërjen e listës së Edi Ramës, por edhe renditjen e kandidatëve. Tani Spaku na thot me të drejtë që përgjimet duhen përputhur me provat e tjera. Pra fakti që dy kriminal bisedojnë profesorë arrestimit me të sot. Fakti që dy persona bisedojnë në vlerësimin tim. Fakti që dy persona bisedojnë po themi për një kandidat për deputet që të jetë në listë, dhe madje bisedojnë edhe vendin ku duhet të jetë, pozicionin që ai bisedojnë. Basë dikush mund thotë, dy kriminel kanë drejt bisedojnë çfarë duan. Po në fakt, kjo përputhet me këtë shkresë të Edi Ramës, ban pikrish firmen e Edi Ramës dhe Jurgis Qyrbja, si pas bisedës e këtyre kriminelve, është i renditur i treti, në të njëjtë listë, po themi, ku gjendet edhe emri vetë i Edi Ramës. Tani, si të kryosh, po themi, një zhurmë akoma më të madhe, që të fshehesh, po themi, atë që në fakt opozita ka denoncuar gjatë tyre 12 viteve, që lista e deputetëve të Edi Ramës përfaqëson në atë parlament grupet kriminale, që pushtetin e Edi Rama e ka marrë dhe vazhdon të mbaj me grupet kriminale. Dhe gjitha është një zhurmë, çuditërisht, po themi, ka një koordinim që edhe të duash, po themi, mos ta besosh, nuk ke se si mos ta besosh. Pra nga pushteti që do mbajnë me duar kriminale në pushtetin që do ta ndihmoj drejtësia ta mbajë se drejtësia po ja çuditërisht deputetët dhe ministrat e Edi Ramës thirrën pak ditë përpara se t'i arrestoj Spaku, dhe thuhet që t'japin dorëheqje. Edhe në fund javë. Dhe po themi këta smuren. Si ndodhi me Çerbeun, edhe Çerbeu dorëhoqja. Smuret Lindita Nikolla po e shohim çdo ditë në Kamz. Smuret ky tjetri po e shohim në Shijak. Smuret ai tjetër, këta smuret. Dhe pastaj po themi i arreston dhe Spaku. Ky është një koordinim shumë i çuditshëm. Pra mos duash fare të besosh që ka një koordinim ndërmjet, ka një regji ndërmjet Edi Ramës dhe Spakut. Ky koordinim po themi ngre pikpyetje. Rastësia bëhet shumë konfort. Dhe përndo tepër po themi, ditën e sotme, që opinioni publik është njohur po themi një fakt për mendimin tim një nga faktet më të rënda po themi, e provuar. Absolutisht. Shkresërisht kush është autori? E shef Spaku këtë, Sonida, e shef Spaku këtë shkresën, po themi, e kanë si që zë. E shef Spaku këtë shkresën, këtë firmen e kujt është? Se thot, po themi, vendime tjera në kolegjale, këta hanë mull, këta hanë dardha, këta i bëjnë pashpinës. Madje, këtë, në fakt, këtë të jemi, për të qënë, për hirë të kronikës, të jemi të sakt. Fillimisht, në rast në Çerbes, u tha akuza shpërdorim dhe tyre. Dhe ky është lajmi që qarkulloi. Vetëm më vonë do të ishte vetë Spaku i cili do të bënte. I hedhur nga vetë Spaku në këtë drejtim dhe në këtë mënyrë, unë kam thënë që ditën e parë që është skajenkër dhe ajo që thot Marashi me të drejtë. Sepse ishte për shpërdorim dhe tyre, u sol në vëmendje vetëm akuza që kishte bërë prapadia, që kishte bërë Edi Paloka. Po. Smila. Po. Një nga arsyet thelbësore, është pikërisht dokumenti origjinal. Që thon zoti Logu, dhe aty nuk është vetëm kjo. Po. Puseta e Durrësit, do rikthej shumë aktor. Ka ministër brenda në këtë histori që ka shpërthyer me Çurbër. Ka deputet PS-s. Dhe i duhet një vëmendje tjetër, i duhet një shfaqje tjetër Ramës për të marrë opinionin me vete, sepse thellësia e asaj vepre të rënd atje, që përfshin individualisht kryeministin dhe kreun e majorancës, i cili miraton propozimet, vendimet e bordit të mafis, ku është antar, nuk është më as kryetar. Aty ka ministra, aty ka deputet, aty ka krye bashkiak, ekzistues të shkuar të ardhëm, në atë dosje, është edhe një tjetër po për qarkun e Durrësit, një dosje tjetër po aq e rëndë
që ka histori kriminale, trafik droge, pastrim barash, krim elektoral me shumicë. Dhe kjo është thelbi, janë 25.000 vota nga 3 deputet në qeli të majorancës, të zgjedhur nga grupet kriminale. Dhe, po të thellohet me ndosje, Durrësi do të bëjë zgjedhje parakohshme për para zgjedhjeve parlamentare 2025-s. Zgjedhjet deputet më. Mjafton ai dokumenti aty, ajo lista. Në atë listë është edhe Edi Rama. Po pra, sigurisht. Një prej atyre deputetëve është i dënuar, është i arrestuar për korrupsion pasiv, për korrupsion aktiv në korrupsion aktiv zgjedhor. Edi Rama, kush më bind mua që Edi Rama aty nuk ka bërë të njëjtën vepër penale si Çyrbja? Po, sigurisht. Korrupsion listë miratuar bashkërisht. Po ashtu. Raja që është dal nga kuvendi pra, për arsye dekriminalizimit dhe histori bandash vrasjes me Bendokun. Dhe një gjë Sonila. Po marrësh. Diskutimi mes bandave, po. Bëhet po themi që duke qenë se ishte menduar që Çyrbja do ishte në vendin e 5-të dhe ta, Ilir Draghi do ishte në vendin e 3-të. Pritë se janë interesant ta dy emra. Se këta të dy janë të dy përfaqësues dy bandave rivale në Durrës. Ah, ka dhe konkurrencë midis. Po, bandave po. Kjo është provuar. Kjo nuk është po themi se meritokraci, meritokraci. Pra, ta thonë që ne s'do lëmë në vend të tretë këtë, po do ngrem këtë përfaqësuesin e ton. Pa cila bandë ka pra, më shumë aksion banda, po themi Altin Harrit në Shijak, do që ta ketë përfaqësuesin e saj në vendin e tretë. Tani po ju kujtoj dosja 339. Në fakt dilte që ky Ilir Draghi, ky i vendit 5, është përfaqësues i bandës Avdylajve. Pra ne kemi dy banda që luftojnë, po themi, cila do ta ngrejë më lart përfaqësuesin e saj në listën e PS-s. Dhe këtë listë, po them, ta shohin mirë ata prokurorët e SPAK-ut. Këtë listë e Këtë listë e ka firmosur vet Edi Rama. Çfarë prove tjetër duan? Ma jep pak listën më rresh. Pra çfarë prove tjetër duan? Që po themi për treguar që Edi Rama është vënë në shërbim të grupeve kriminale të Durrësit. Edi Rama është i teti. E kthem edhe një herë, të lutem pamjet Elgeri. Okej, kemi aty. Pra, nëse do të shikojmë këtu emra kemi Jurgis Çyrbja, është i treti, nuk mund të ishte i dyti sepse në bazë të rregullit të KQZ-s e dyta duhet të jetë gjithmonë një, domethënë, një nga tre do të jetë. Një nga tre do të jetë patjetër një grua. Dhe kemi të gjashtin Rahman Rajon, të shtatin Lefter Kokën, dhe të tetin Edi Ramën. Kjo është pestin, po themi Ilir Draghi. Ilir Draghi, më fal. Dhe Ilir Draghi. Pra, në të njëjtën listë janë Jurgis Çyrbja, Ilir Draghi, Rahman Raja, Lefter Koka Edi Rama. Kjo është lista e Durrësit. Kjo është lista e Durrësit. Përpara se të vijoj, se kam kur e lexon, domethënë, e kulqjonë. Dhe kur i kthehesh historisë që kanë prodhuar këta njerëz, domethënë është e tmerrshme. Dhe sërish, kryeministri nuk ka ditur gjë, nuk di gjë për ministrat, nuk di gjë për deputetët, nuk di gjë për... Është mërshme se qëfar para, do mënë, dhe dje ne këto gjërë kanë dodhur, por nuk i kemi parë, si më thonë, në këtë këndërshtrim, sepse si ishte mbushur kupa, sot fiksë është derdhur kupa.